Ghislaine Arbour, çfarë përfaqësojnë sono, se votat, le themi, cilve ka marë Eli Shlein? Përse është votuar? Eli Shlein ka marë votat, si pas me të atyre që janë, kanë ngjitur pak të zhgënjur nga si është menaxhuar partia demokratike në Itali vitet e fundit. Siç edhe ti, rezultati ka qenë zhgënjues në zgjedhjet e fundit të 25 shtatorit. Ajo vetë në fjalimin e saj pas fitores tha se partia e saj pra do të përkrahet që luftojnë për shembull për klimën dhe do të punojë për një konvertim të thellë ekologjik, por jo vetëm. Do të luftoj, ka thën Shlembra, për reformat që i përkasin punës pa barazis. Pra janë betejat e Shlembra që e kanë bërë atë këtë fitore për atë mundur, brenda Partisë Demokratike ishte edhe një të më falësh për kollën. Ishte edhe një si mund të themi një betejë jo vetëm për kryesinë e partisë, por dhe për reformimin e brendshëm të saj. Pra, mund të themi se klasa dirigjente pak më e re brenda Partisë Demokratike ka bërë thirrje këto kohët e fundit, pra për një reformim të brendshëm. Dhe mund të themi se tashmë me Eli Shlein kjo klasë dirigjente pra e Partisë Demokratike është e përbërë, mund të themi, nga ata që quhen under 40 vjeçarët. Pra mund të jetë një ndryshim, si mund të themi, epokal, sepse është herë e parë pra që Partia Demokratike drejtohet nga një grua. Piles shumë interesante, sepse Eli Shlein është etiketuar pra si Anti Meloni ose si Alexandro Ocasio-Cortez italiane.